Mirë se vini në kanalin ton, mos arroni të bëni subscribe dhe të klikoni sti përzilës për të marrë një oftimet më të reja. Falimin derit! Keni duar dhe të tëftota, këto janë problemet shëndetsore që fshihen pas tyre. Shumë prej neshe kanë provuar të pak të njëherë në jetë në djestinët të paturit këmbë takullë, Ndryshimet me temperaturën e gjymëtyrve, shëndeti, Vestili e te janë disa prej shkaktarve kryesor të këmbëve të ftota. Gjumëtyrët e ftot janë edhe disa nga shkacet mjekësore, por ka edhe kura naturale për më shumë grohtësi. Ndjesia e të ftotit në këmbë është një nga reagimet normale të trupit ndaj temperaturave të ulta. Kur trupi futet në një zonë të ftot e në të gjakut në këmbë dhe në duar, shtrëngohen, Duke pakstuar qarkullimin e gjakut në këto zona, kombo dhe duart ndodhen shumë larë nga organet jetësore, ndaj një qarkullim i pakët i gjakut drejt tyre, ruan ngrëhtëstin dhe qarkullimin në zona më të rëndëstishme. Me kalimin e kos, qarkullimi i mangët i gjakut shkakton mungesat o oksigenit gjë që shkakton ma vijosjen e gishtave. Zakonisht një simptome tjil është e përkoshme dhe trupi njës dhe ngrohës të në qdo cep. Me qita të ka njërës që kur ekspozohen në temperaturat të ftota ose te për të larta, apo për balen me shumë stres, vuajnë nga një qarkullimi ku fizuar e gjakut. Kjo shka këton në pyrje të duarbe dhe të këmbëve. Roli i stresit dhe i angtit Stresi dhe angthi janë gjithashtu fajtor të këti problemi. Një nga kundër përgjigjet më naturalet të trupit ndaj stresit apo nervozdismit është të lëshoj më shumë adrenalin në gjak, ajo shkakton e në periferike të gjaku të ngushtohen. Një gjë e tjilë e bën më të vështirë fornizimin me gjak në zonat ekstreme. Probleme me qarkullimin Qarkullimi jo i regull të gjakut shkakton ftohje të përstëritur të këmbove dhe duarve. Qarkullimi problematik vjen si pasoj e një jetë sedentare ose qëndrimit të për shumë ko. Duham pyrja gjithashtu shkakton vështirësti për gjakun që ta rri në gjdo zonë të trupit. Kjo është arsyeja përse njërzit që pinduhan, ankohen se kanë ftot nga këmbët dhe duartë. Anemia Në disa rast, anemia manifestohet edhe me ftohje të këmbëve. Kjo së mundje shfaqet në munges të sasisë të duhur, të ruazave të kuqët të gjakut, kur mungon hekuri vitamina B12, folati, ose ka probleme me veshkat. Diabeti Njërësi që vuajnë nga diabeti janë më të rezikuar nga problemet me qarkullimin e gjakut, dhe ankohen shpesh për këmbë ose duar të ftohta. Mungesa e sheqerit në gjak shkakton ftohje të këmbëve. Shkaktar të tjerë, ftohja e këmbëve dhe duarve mund të shkaktohet edhe nga që nervore apo tiroidja dhe mungesa e hormoneve. Që ndikon në gjdo kënd të organismit. Gjithashtu e egzistojnë edhe kura naturale kundër gjymtyrve të ftohta. Lëvizjet Lëvizdja është një nga mënyrat më të lehta për të ngrohur trupin dhe rikëthyrë qarkullimin e gjakut nga dhe drejt këmbëve. Kryen një aktivitet fizik të shpeshta që t'ju ngrohet trupi, vishon mirë dhe me qërape të ngrohta. bëni një bajnë të ngrot për këmbët 10 dhe në 15 minuta. Konsultoni me mjeku në rast të për përjetoni plokështi, rëni në peshë, temperaturë, dhimbje kyqesh, gishtash, njolla në lukur, nëse ju ndjeni në se gishtat i keni tëftot, për në prekje, ata janë në temperaturë normale, atë herë vizitoni të sepse kjo është një tregues i një dëmtimi nërvor. Gjumëtyret e ftota mund të jenë simptome së mundjeve malinje. Gishtat e ftota të këmbove janë një dukuri që ndodhë më shpesh të këgrat, se sa të këburat. Nëse kjo gjë ju ndodh shpesh pavarësisht stinës, atëherë mund të jetë një sëmundje. Anemi, përveç duarve dhe këmbëve të ftohta, anemia shfaqet edhe një sër simptomash të tjera si lodhje, dhimbje koke dhe mungesë hekuri në gjak, diabet. Disa nga simptomat e diabetit janë gjymtyrët e ftohta dhe ndjesi shpimi gjelpërash të gduart dhe të këmbët. Këto mund të jenë shenjat e parat të diabetit që më pas pasohen nga shtimi ose humbja në peshe të tjerë. Gjëndër tiroide Kjo së mundin nga darson metabolismi dhe shoqërohet shpesh me të tëftota dhe të tëftot. Disa nga simptomat e tjera të kësaj së mundjeje janë në lodhje, përgjumje, tolerancë e dobët, ndaj temperaturave të larta e të tjerë, stresi. Stresin gushton e në të gjaku dhe përpasoj qarkullimi bëhet më i dobet, prandaj kur jeni në gjëndje stresi, duar dhe këmbët, ju rrinë më të fëtota. Nëse temperatura jasht me bje, është normali që duar të bëhen më të fëtota, duke reduktuar qarkullimin, trupin banë ngrohtësi edhe kur temperatura jasht me është me satarisht të Duart e ftohta mund të tregojnë se si trupi funksionon për të reguluar temperaturën e ti. Problemi themelor, duart e ftohta me gjitha të nuk duhet të injorohen sepse shpesh mund të jenë të një simptom e disa problemeve shëndetsore. Së mundjet më të shpeshta lidhur me duart e ftohta si anemia, diabeti, së mundje periferike arteriale, dhe së mundjit të tjera të cilat mund të zvogëlojnë qarkullimin e gjakut. Mjeku mund të diagnostikoj problemin themelor dhe të zgjeroj trajtimin. Duar dhe këmbë të vazhduesh me të fto gjithashtu mund të jenë një reagim dhe disa barnave, të tila si ato për tiroiden ose migren. Humbja e gjakut Mungesa vitaminës B12 qonë në ulin e prodhimit të qelisave të kuqët të gjakut, Kjo vitamin zakonisht mungon nëse jeni vegetarian apo vegan dhe njërësit pas moshës 50 vjeqare mund të humbasin basnin aftësin për të absorbuarat të nga ushqimi. Qarkullimi dobet Një nga rështyët më të zakonshme për këmpë të ftota është qarkullimi dobet që do të thotë që gjaku nuk qarkullon mirë në këmpë. Kjo shkaktohet nga mungesa aktivitetit fizik apo qëndrimi ullur Dhe shpesh mund të largohet nëse bëni një shëtite të paktën një ore gjusë më në ditë, medikamentet të caktuara, disa ila që mund të shkaktojnë duar të fëtota, ka shumë barna që ngushtojnë enë të gjakut në arterjet e veçanta. Disa nga këto barna janë të përshkruara për kontrolin e presionit të gjakut, stresi dhe angthi, stresi është shkaku i problemeve në trup, Nëse jeni të ekspozuar ndaj stresit kronik apo ankthit, bia adrenalina duke quar në këmbë dhe në duar të ftohta. Shpesh ndodh që njerëzit të ankohen se duart e tyre janë të ftohta, edhe kur janë në një mjedis të ngrohtë. Ky nuk është një fenomen i si pazakont, sipas ulëmtimeve trupi rregullon temperaturën e tij dhe nuk duhet të ketë vend për të shqetësuar. Ekspertët e kanë stil këtë fenomen më afer pacientëve. Me gjitha të nësë i keni duart apo këmbë të eftota, me një ndryshim në njërën e lëkurës kjo mund të jetë një shenjë parle më ruese. Duart e ftota mund të tregoj një probleme nervat ose të qarkullimin e gjakut, si dhe me indë të dëmtuara në pëllomb ose gishta. Simptomat më të zakonshme të duarve të ftota Pallëmbët e ftohta ose gishtat, ndryshimi në ngjyrën e lëkurës, ngurëtësi ose djegje. Shkaku i duarve të ftohta, përveç dhimbjes në një mjedis të ftohtë, më shpesh tregojnë për qarkullimin e dobet të enëve të gjakut në duar. Shkaqet shtes të duarve përfshijnë anemi dhe diabet. Nëse jeni të shqetësuar për duar vazhdimisht të ftohta, vizitoni mjekun për një kontrolë a i mund të kontrolloj nëse shkaktohet nga një qarkullim apo problem nërvor. Nëse doni të dëgjoni video tona që ne postojmë gjdo dit, kliko subscribe, njuftojmë gjithashtu të bëni like në video tona nëse i keni dëgjuar dhe pëlqyër ato, falemin deri që e pat video ton. tonë. Shpërndajni këtë video në profilin tuaj, në mënyrë që të informohen edhe shokët tuaj. Falimin derit!